Një baba beqar lufton për të balancuar rritjen e vajzës së tij dhe një punë të nënvlerësuar në një restoran. Jeta e tij kthehet përmbys kur ai ndihmon një grua misterioze, pa e ditur se ajo është një biznesmene milionere e maskuar. Që atëherë, një seri ngjarjesh transformuese do të sfidojnë moralin dhe vendosmërinë e tij. Para se të dëgjoni këtë rrëfim të pabesueshëm, mos harroni të abonoheni në kanal për më shumë histori emocionuese. Zgjuesi ra në 5:30 të mëngjesit, si gjithmonë. Marko fërkoi sytë e lodhur dhe u ngrit ngadalë, duke u përpjekur të mos bënte zhurmë për të mos zgjuar anën. Vajza 6 vjeçare flinte qetësisht në dhomën e vogël që ndanin, duke përqafuar Arushin prej pelushi që i kishte dhuruar nëna vite më parë. Në banjën e vogël të apartamentit, Marko pa reflektimin e tij në pasqyrën e qarë. Në moshën 32 vjeç, ai dukej se mbante peshën e një dekade më shumë. Rrathët e thellë poshtë syve dhe fijet e thinjura që fillonin të shfaqeshin në tëmtha tregonin historinë e netëve pa gjumë dhe shqetësimeve të vazhdueshme. Veshi uniformën e restorantit, një këmishë të bardhë tashmë të zbehur nga larjet e shumta dhe një palë pantallona të zeza që fillonin të bëheshin shumë të gjera. Muajt e fundit, Marko kishte humbur peshë pa dashje. Midis punës me turne të 2 fishta dhe ndonjëherë duke anashkaluar vaktet që ana të hante më mirë, trupi i tij kishte filluar të tregonte shenjat e lodhjes. Në kuzhinë, ai përgatiti një kafe të dobët dhe pa grumbullin e faturave mbi tavolinë. Qiraja e prapambetur, fatura e energjisë elektrike me njoftim për ndërprerje dhe tarifa mujore e shkollës së anës që kishte skaduar një javë më parë. Shërtiu thellë dhe i futi faturat në sirtar. Sot ishte një ditë tjetër dhe ai do të gjente një mënyrë për t'i zgjidhur të gjitha. Ana u zgjua pak pas orës 6 me flokët e saj të kaftë të çrregullt dhe një buzëqeshje që gjithmonë arrinte t'i ndriçonte ditën babait. Ishte mbresëlënëse se si ajo fëmijë ruante gëzimin edhe përballë vështirësive që hasnin. Mirëmëngjes, babi, tha ajo, duke vrapuar për ta përqafuar. Mirëmëngjes, princesh. Flete mirë? Kam parë mamin në ëndër përsëri. Ajo ishte në kopshtin ton sekret, e di? Atë vend që ajo gjithmonë thoshte se do ta vizitonte me mua kur të rritesha. Marko ndjeu një shtrëngim në zemër. Elina kishte ndëruar jetë kur Ana ishte ende shumë e vogël, viktime e një sëmundjeje që mjekët nuk arritën ta trajtonin në kohë. Që atëherë, ai e rriste vajzën vetëm, duke mbajtur si rolin e babait, ashtu edhe atë të nënës. Sa mirë, zemër. Jam i sigurt që ajo ishte e lumtur të shite. Ai përgatiti një mëngjes të thjeshtë për Anën, bukë me margarinë dhe një gotë qumësht. Ajo hëngri me gëzim ndërsa tregonte për vizatimet që do të bënte në shkollë atë ditë. Do të vizatoj shtëpinë tonë të re, babi. Atë që the se do ta kemi një ditë. Sigurisht, princesh. Dhe mos harro të vizatosh edhe kopshtin. Marko e la Anën në shkollë para se të shkonte në punë. Restoranti Pamja e Bukur ndodhej në qendër të kryeqytetit, një biznes i madhësisë së mesme që shërbente si për ekzekutivët në drek, ashtu edhe për familjet në darkë. Ishte një vend i bukur, me dekorim të ngrohtë dhe ushqim cilësor, por për ata që punonin aty, realiteti ishte krejt ndryshe. Kur hyri nga dera e punonjësve, Marko përshëndeti Lukën, kuzhinierin që ishte bërë miku i tij i vetëm i vërtet në restoran. Luka ishte disa vite më i ri, beqar dhe ëndërronte të hapte biznesin e tij një ditë. Ç'kemi, Marko? Si është Ana? Mirë, falë Zotit. Çdo ditë e më e zgjuar. Po ti? Duket se nuk po fle mirë. E di si është. Shumë gjëra për të zgjidhur, pak kohë dhe akoma më pak para. Luka pohoi me kokë në mënyrë kuptimplote. Ai i dinte vështirësitë e mikut dhe sa herë që mundej, ndihmonte në ndonjë mënyrë, qoftë duke ndarë ushqimin e drekës apo duke ofruar një udhëtim kur makina e Markos ishte prishur. Kujdes, zëri i lartë dhe autoritar i Viktor Salajt jehoi në kuzhinë. Menaxheri i restorantit ishte një burr rreth të 40-tave, gjithmonë i veshur në mënyrë perfekte dhe me një shprehje që varionte midis arrogancës dhe përballësies. Sot kemi një rezervim të rëndësishëm në mbrëmje. Dua që gjithçka të jetë perfekte. Marko, ti do të qëndrosh në sallë duke shërbyer tavolinat kryesore. Marko pohoi me kokë, megjithse e dinte se kjo nënkuptonte punë deri vonë dhe pagesë më të lartë që dikush të merrte Anën nga shkolla. Viktor gjithmonë gjente mënyra për t'i komplikuar jetën, që kur kishte ardhur në restoran 6 muaj më parë. Dita kaloi normalisht deri në periudhën e pasdites.
Marko shërbente tavolinat me efikasitetin që kishte zhvilluar ndër vite, gjithmonë i sjellshëm dhe i gatshëm për klientët. Disa klientë të vjetër e njihnin tashmë me emër dhe gjithmonë kërkonin të shërbeheshin prej tij. Marko, Viktor ju afrua gjatë orarit të pasdites, duhet të flas me ty. Ata shkuan në zyrën e vogël në pjesën e pasme të restorantit. Viktor u ul pas tavolinës duke marrë një pozicion autoriteti, ndërsa Marko qëndroi në këmbë. Kam marrë disa ankesa për shërbimin tënd, tha Viktor duke shfletuar disa letra. Klientët thonë se je i shpërqendruar, i ngadaltë. Marko vrejnti ballin. Ai e dinte se kjo nuk ishte e vërtetë. Në fakt, ai ishte një nga punonjësit më të lavdëruar nga klientët. Nuk e kuptoj, zoti Viktor. Nuk kam marrë asnjë ankesë direkt nga klientët. Në fakt, shumë prej tyre e lavdërojnë shërbimin. E po, ankesat kanë ardhur tek unë. Dhe si menaxher duhet të marr disa masa. Viktor u mbështet në karrige, qartësisht i kënaqur me shqetësimin që po shkaktonte. Do të më duhet t'i zbres këto ankesa nga paga jote e këtij muaji. Por zoti Viktor, kjo nuk është e drejtë. Mua më duhen ato para për. Për çfarë, Marko? Për të mbajtur vajzën tënde? E po, duhet ta kishe menduar këtë para se të punoje keq. Marko shtrëngoi grushtet, por arriti të kontrollohej. Ai e dinte se Viktor po provokonte, duke kërkuar një arsye për ta pushuar nga puna. Kishte punonjës të tjerë që kishin kaluar të njëjtën situatë që kur kishte ardhur menaxheri i ri. Mirë, zoti Viktor. A mund t'i shoh këto ankesa? Do të doja të dija çfarë mund të përmirësoj. Viktor buzëqeshi me keqdashje. Nuk ka nevojë t'i shohësh. Thjesht përmirësohu. Dhe diçka tjetër, nga sot ti do të punosh edhe të dielave. Kemi nevojë për më shumë njerëz në fundjavë. Marko ndjeu një shtrëngim në stomak. E diela ishte e vetmja ditë që ai e kalonte plotësisht me Anën. Ishte kur shkonin në park, kur ajo e ndihmonte të gatuante, kur shikonin filma së bashku në divanin e vjetër të apartamentit. Zoti Viktor, a do të ishte e mundur të flisnim për këtë? E diela është e vetmja ditë që kam me vajzën time, dhe ajo është e vogël, ka nevojë për. Marko, Viktor u ngrit duke sinjalizuar se biseda kishte mbaruar, ose i pranon kushtet ose kërkon një punë tjetër. Zgjedhja është e jotja. Marko doli nga zyra me zemër të rënduar. Ai e dinte se nuk kishte zgjidhje. Punët ishin të pakta dhe me Anën për të mbajtur nuk mund të lejonte të mbetej i pa punë. U kthye në sallë dhe vazhdoi punën e tij, por brenda ndjente një revolt në rritje kundër padrejtësisë së situatës. Në fund të orarit të punës, kur shkoi të merrte Anën në shtëpinë e fqinjes Kiara, e cila kujdesej për vajzën pas orarit të shkollës, ajo vrapoi për ta përqafuar si gjithmonë. Babi, teze Kiara më mësoi si të bëj vizatime fluturash. Sa mirë, zemër. A mund të më mësosh në shtëpi? Sigurisht. Dhe babi, mësuesja tha se të dielën ka një shfaqje në shkollë. A do të mund të shkosh? Marko ndjeu një shtrëngim në zemër. Si t'i shpjegonte një fëmijë 6 vjeçare se ai do të duhej të punonte në të vetmen ditë që mund të kalonin së bashku? Do të shohim, princesh. Babi po përpiqet të organizojë punën. Rrugës për në shtëpi, Ana fliste me entuziazëm për ditën në shkollë, ndërsa Marko mendonte si të zgjidhte situatën financiare që vetëm po përkeqësohej. Faturat grumbulloheshin, paga mezi mbulonte bazikën dhe tani do të kishte edhe më pak kohë me vajzën. Në shtëpi, ndërsa Ana luante në dhomën e ndenjes, Marko pa përsëri faturat mbi tavolinë. Midis letrave gjeti një fotografi të vjetër të Elinës duke mbajtur Anën foshnjë. Gruaja e tij kishte qenë një grua e fortë, e vendosur, që gjithmonë besonte se gjërat do të shkonin mirë në fund. Mos u dorëzo, dashuria ime, pothuajse mund të dëgjonte zërin e saj duke thënë. Ana ka nevojë për ty dhe ti je më i fortë se sa mendon. Marko e futi fotografinë në xhepin e këmishës. Nuk e dinte si, por do të gjente një mënyrë për të kapërcyer gjithçka. Për Anën, për Elinën dhe për veten e tij. Duhej të besonte se do të vinin ditë më të mira, edhe kur gjithçka dukej e pamundur. Mbrëmja ra mbi kryeqytet dhe Marko përgatiti një darkë të thjeshtë për veten dhe vajzën. Ana hëngri duke luajtur me vizatimet që kishte bërë gjatë ditës, duke treguar histori për çdo personazh që krijonte.
për të, ai apartament I vogël ishte një kështjell dhe Marko ishte heroi I saj I preferuar. Sikur ajo të dinte sa I humbur ndihej ai në atë moment të jetës. Ditët në vijim u zvarritën në mënyrë monotone për Markon. Rutina e re e punës të dielave kishte filluar dhe ai ndjente peshën e kësaj ndryshimi si fizikisht, ashtu edhe emocionalisht. Ana, nga ana e saj, përpiqej të fshite trishtimin, por Marko e kuptonte në sytë e vegjël të vajzës mungesën e çasteve që kalonin së bashku. Babi duhet të punoj për të blerë gjëra të bukura, shpjegonte ai, duke u përpjekur të justifikonte mungesat gjithnjë e më të shpeshta. Unë nuk kam nevojë për gjëra të bukura, babi. Unë dua vetëm ty, përgjigjej Ana me një sinqeritet që I thyente zemrën babait. Në restorant, situata me Viktorin vazhdonte të përkeqësohej. Menaxheri dukej se gjente një kënaqësi të veçantë në poshtërimin e Markos para punonjësve të tjerë, duke krijuar situata të sikletshme dhe duke I caktuar detyra që nuk ishin përgjegjësi e tij. Marko, bërtiti Viktor gjatë pikut të drekës të një të mërkure, tavolina 12 po ankohet se ushqimi është I ftohtë. Nuk e kontrolluat para se ta shërbenit. Marko e dinte se e kishte kontrolluar temperaturën e ushqimit, siç bënte gjithmonë. Por përballë shikimeve të punonjësve të tjerë dhe klientëve të afërt, ai vetëm pohoi me kokë dhe tha se do ta zgjidhte situatën. Më falni për shqetësimin, tha Marko për çiftin në tavolinën 12, një burr në moshë të mesme dhe një grua e veshur me elegancë. Do të siguroj menjëherë një pjatë të re. Në fakt, tha gruaja, duke parë drejt për drejt Markon, ushqimi ishte krejtësisht I ngrohtë. Ne nuk bëm asnjë ankesë. Burri pranë saj pohoi me kokë. Marko ndjeu një përzierje lehtësimi dhe zemërimi. Viktor kishte gënjur, siç bënte gjithmonë, vetëm për ta dëmtuar publikisht. Faleminderit për ndershmërinë, tha Marko me zë të ulët për çiftin, të cilët buzëqeshen me mirë kuptim. Luka kishte dëshmuar skenën nga kuzhina dhe ju afrua Markos gjatë pushimit. Vëlla, kjo nuk mund të vazhdoj kështu. Viktori po e bën qëllimisht për të poshtëruar. E di, Luka. Por çfarë mund të bëj? Kam nevojë për punën. Duhet të ketë diçka që mund të bëjmë. Kjo që po bën ai nuk është e drejtë. Marko e vlerësonte solidaritetin e mikut, por ndihej I pafuqishëm përballë situatës. Viktor kishte pushtetin dhe e përdorte atë për ta bërë jetën e çdo punonjësi që nuk I nënshtrohej plotësisht kapriçove të tij, një fer të vërtetë. Në mbrëmje, kur arriti në shtëpi, Marko gjeti Anën ulur në tryezën e kuzhinës duke vizatuar me përqendrim. Vajza kishte krijuar zakonin e vizatimit të historive, rrëfime të vogla vizuale që I tregonte babait para se të flinte. Shiko, babi, ajo tregoi vizatimin me entuziazëm. Është historia e princeshës së guximshme dhe mbretit punëtor. Në vizatim ishte një figurë e gjatë që mbante një uniformë që qartësisht përfaqësonte Markon, pranë një vajze të vogël me një kuror në kokë. Ata ishin duke u mbajtur për dore para një kështjelle shumë ngjyrëshe. Është shumë e bukur, Ana. Dhe çfarë ndodh në këtë histori? E po, mbreti punëtor lodhet shumë sepse punon për shumë njerëz të këqij. Por princesha e guximshme ka një ide magjike për të ndihmuar babin, dua të them, mbretin. Marko buzëqeshi, I impresionuar nga mbretësia e vajzës së tij. Edhe pse aq e vogël, Ana e kuptonte se diçka nuk shkonte mirë në jetën e tyre dhe, në mënyrën e saj, përpiqej të gjente zgjidhje. Dhe cila është ideja magjike e princeshës? Ende nuk e di, babi. Por jam e sigurt që ajo do të mendoj diçka. Princeshat e guximshme gjithmonë arrin të ndihmojnë ata që duan. Atë natë, pasi Ana ra në gjumë, Marko mbeti duke parë nga dritarja e dhomës së ndenjes. Kryeqyteti shtrihej para tij, me dritat e tij që ndiznin si yje toksore. Diku atje jashtë kishte njerëz që jetonin jetë krejtësisht të ndryshme nga e tij. Njerëz që nuk duhej të shqetësoheshin për faturat e dritave apo të punonin të dielave për të paguar qiran. Nuk ishte zili ajo që ndjente, por një melankoli e thellë. Ndonjëherë pyeste veten nëse Elina do të ishte krenare për mënyrën se si ai po rriste Anën, apo nëse ajo do të priste më shumë prej tij si burr dhe si baba. Të njëjtën, diçka ndryshe ndodhi në restoran. Një grua erdhi vetëm për të drekuar, një person që Marko nuk e kishte parë kurrë më parë. Ajo ishte e veshur me elegancë, por kishte diçka në qëndrimin e saj që sugjeronte se po vëzhgonte gjithçka rreth e rrotull me një vëmendje të veçantë. Tavolin për një person, pyeti Marko me mirësjellje. Po, ju lutem.
A mund të jetë pranë dritares? Ndërsa e shoqëronte deri në tavolinë, Marko vuri re se ajo vëzhgonte diskretisht lëvizjen e punonjësve, dinamikën e restorantit, sikur të ishte duke analizuar diçka. Është hera e parë që vini këtu? Pyeti Marko, ndërsa I jepte menun. Po. Ma kanë rekomanduar këtë vend. Thonë se ushqimi është I mirë dhe shërbimi gjithashtu. Shpresoj që reputacioni ynë të konfirmohet, Marko buzëqeshi sinqerisht. Gjatë drekës, gruaja bëri disa pyetje delikate rreth restorantit. Sa kohë kishte punuar Marko aty, nëse I pëlqente ambienti, si ishte marrëdhënia midis punonjësve. Pyetjet dukeshin të rastësishme, sikur të ishte thjesht një kliente kurioze që bënte biseda. Punoj këtu prej gati 3 vitesh, Marko u përgjigj me ndershmëri. Është një vend I mirë, me ushqim cilësor dhe klient të mrekullueshëm. Ai nuk I përmendi problemet me Viktorin. Nuk ishte e përshtatshme të fliste keq për punën para një klienti, pavarësisht rrethanave personale. Në fund të drekës, gruaja la një bakshish bujar dhe falenderoi për shërbimin. Ke dhunti për këtë, tha ajo para se të largohej. Kujdesu për veten. Marko mbeti duke menduar për atë koment gjatë gjithë ditës. Kishte diçka në mënyrën si ajo I kishte thënë ato fjalë që sugjeronte më shumë se sa një thjesht lavdërim për shërbimin. Të premten, Viktor thiri Markon për një bisedë tjetër në zyrë. Këtë herë, kishte letra të tjera mbi tavolinë dhe një shprehje akoma më serioze në fytyrën e menaxherit. Marko, kam lajme të këqija. Lëvizja e restorantit nuk ka qenë e kënaqshme dhe do të na duhet të bëjmë disa shkurtime në staf. Marko ndjeu një shtrëngim në stomak. Ai e dinte se çfarë do të pasonte. Ti je një punonjës I mirë, Viktor vazhdoi me një ton falsisht kuptimplot, por fatkeqësisht me situatën aktuale do të më duhet të largoj. Zoti Viktor, ju lutem. Kam një vajzë të vogël, fatura për të paguar. Mund të punoj më shumë orë, të pranoj çdo detyrë. Vendimi është marrë tashmë, Marko. Mund të punosh deri në fund të javës për të organizuar gjërat e tua. Marko doli nga zyra I trullosur. Si do t'i tregonte anës? Si do ta paguante qiran? Si do të gjente një punë tjetër shpejt? Luka vuri re gjendjen e mikut dhe ju afrua sa po mundi. Çfarë ndodhi? Je zbehur. Ai më pushoi nga puna, Luka. Tha se është për shkak të lëvizjes së dobët të restorantit. Kjo nuk ka kuptim, Marko. Restoranti është gjithmonë plot. Dhe përveç kësaj, ti je një nga punonjësit më të mirë që kemi këtu. Nuk ka rëndësi çfarë ka kuptim apo jo. Vendimi është marrë. Luka mbeti I menduar për disa sekonda. Marko, ka diçka të çuditshme që po ndodh këtu. Muajt e fundit, Viktori ka pushuar nga puna disa punonjës të mirë. Dhe disa furnizues janë ankuar për ndryshime në porosi, vlera të ndryshme nga ato që ishin më parë. Çfarë po do të thuash? Nuk jam I sigurt. Por diçka nuk është në rregull me këtë menaxhim. Ndoshta ja vlen të hetohet. Marko ishte shumë I shqetësuar për të ardhmen e tij të menjëhershme për të menduar për çështje më komplekse rreth menaxhimit të restorantit. Por e mbajti atë informacion në mendje. Ndoshta Luka kishte të drejtë se diçka nuk ishte në rregull. Rrugës për në shtëpi, Marko mendonte si t'i tregonte anës për humbjen e punës. Ajo ishte shumë inteligjente për të mos kuptuar se diçka serioze kishte ndodhur, por në të njëjtën kohë ishte shumë fëmijë për të kuptuar plotësisht implikimet financiare. Kur arriti në apartament, gjeti anën duke luajtur me disa lodra në dyshemen e dhomës së ndenjes. Ajo vrapoi për ta përqafuar, si gjithmonë, por këtë herë Marko e përqafoi më fort dhe për më gjallë. Babi, a je mirë? Dukesh I trishtuar. Jam mirë, princesh. Vetëm pak I lodhur. Dëshiron të bëj një vizatim që të bëhesh I lumtur? Sigurisht, zemër. Vizatimet gjithmonë më bëjnë të ndihem më mirë. Ndërsa Ana vizatonte, Marko përgatiti një darkë të thjeshtë dhe u përpoq të organizonte mendimet. Kishte kursime të mjaftueshme për të paguar faturat e muajit të ardhshëm, por pas kësaj do të duhej të gjente një zgjidhje shpejt. Atë natë, pasi Ana ra në gjumë, Marko u ul në tryezën e kuzhinës dhe filloi të bënte një listë me vende ku mund të kërkonte punë. Nuk do të ishte e lehtë, veçanërisht sepse I duhej diçka që t'i lejonte të merrte anën nga shkolla dhe të mos punonte natën. Jashtë, filloi të binte shi.
Ishte një shi i fortë, i atij lloji që i shndërronte rrugët e kryeqytetit në lumenj të vegjël dhe bënte njerëzit të vraponin për t'u strehuar. Marko dëgjoi zhurmën e pikave që godisnin dritaren dhe kujtoi si Elina thoshte se shiu ishte mënyra e natyrës për të larë botën për të filluar nga e para. Uroj të kesh të drejtë, murmuriti ai, duke parë foton e gruas që e mbante gjithmonë në sy në kuzhinë. Sepse unë vërtet kam nevojë për një fillim të ri. E shtuna ishte dita e fundit e Markos në restorantin Pamja e Bukur. Ai punoi me përkushtimin e zakonshëm, duke u përpjekur të mos tregonte hidhërimin që ndjente brenda. Disa klientë të rregullt pyetën për largimin e tij dhe ai shpjegonte diplomatikisht se po kërkonte sfida të reja. Luka u përshëndet me mikun me një përqafim të fortë. Mozuham kontaktin me mua, ok? Dhe nëse zbulon diçka për parregullësit këtu, më njofto. Sigurisht, Luka. Faleminderit për gjithçka. Viktor as nuk u lodh të përshëndetej. Vetëm bëri me dorë nga larg kur Marko mori gjërat e tij personale nga dollapi i punonjësve. Mbrëmja ishte veçanërisht e zymt kur Marko doli nga restoranti për herë të fundit. Re të rënda mbulonin qiellin e kryeqytetit dhe ajri ishte i ngarkuar me premtimin e një stuje të fortë. Ai ecte nëpër rrugët e njohura duke menduar se sa ndryshe do të ishte të mos bënte më atë rrugë çdo ditë. Pikat e para filluan të bien kur ai ishte në gjysmë të rrugës për në shtëpi. Brenda pak minutash, shiu intensifikua, duke u kthyer në një stujë torrenciale që lagte gjithçka dhe e bënte shikueshmërinë pothuajse zero. Marko vrapoi duke kërkuar stre në tendën e një dyqani të mbyllur, por shiu ishte aq i fortë sa spërkaste nga të gjitha anët. Ishte atëherë kur vuri re një makinë të ndalur në anë të rrugës kryesore, me dritat e emergjencës që pulsonin. Nëpërmjet shiut, ai arriti të shihte një figurë brenda automjetit. Dukej se ishte një grua dhe ajo po bënte gjeste me diçka në dorë, ndoshta duke u përpjekur të përdorte telefonin. Makina ishte e një modeli të shtrenjtë, krejtësisht ndryshe nga automjetet që normalisht qarkullonin në atë lagje. Në fillim, Marko hezitoi. Nuk ishte e sigurt të afroheshe me të panjohur në rrugë, veçanërisht natën. Por diçka në qëndrimin e gruas sugjeronte dëshpërim të vërtetë, jo rrezik. Dhe pas kaq muajsh përballje me vështirësi, ai e dinte si ishte të ishe në një situatë të ndërlikuar pa pasur ku të drejtohej. Duke mbuluar kokën me xhaket, Marko vrapoi drejt makinës dhe trokiti lehtë në dritare. Gruaja e pa me një përzierje shprese dhe ankthi. Gjithçka mirë? Keni nevojë për ndihmë? Bërtiti Marko mbi zhurmën e shiut. Dritarja u ul disa centimetra. Makina ime u prish, tha ajo, me një zë që tregonte lehtësinë që kishte dikë të gatshëm të ndihmonte. Dhe telefoni im nuk ka sinjal. A do të mund të më thoshit nëse ka ndonjë vend këtu ku mund të strehohem derisa të kaloj shiu? Marko pa rreth e rrotull. Të gjitha dyqanet ishin mbyllur dhe lagja nuk kishte hotele apo pensione. Gruaja ishte dukshëm e nervozuar, me rroba elegante që kontrastonin me situatën e vështirë në të cilën ndodhej. Shiko, tha Marko pas një çasti, unë jetoj pak bloqe larg nga këtu. Nëse dëshironi, mund të vini me mua derisa të kaloj stuhia. Kam një vajzë të vogël në shtëpi, kështu që është një ambient i sigurt. Gruaja hezitoi për disa sekonda, duke analizuar fytyrën e sinqertë të Markos nëpërmjet shiut. Kishte diçka në ato sy të lodhur që transmetonte ndershmëri të vërtetë. Jeni e sigurt se nuk do të ishte shqetësim? As pak. Do të ishte kënaqësi të ndihmoja. Ajo mori një çantë të vogël dhe doli nga makina, duke e kyçur shpejt. Së bashku, vrapuan nëpër rrugët e lagura derisa arritën në ndërtesën ku jetonte Marko. Në ashensorin e vjetër dhe të zhurmshëm, ata më në fund mundën të shihnin njëri tjetrin siç duhet. Gruaja ishte rreth të 40-tave, me flokë të errët të kapur në një topuz elegant dhe mbante rroba qartësisht të shtrenjta, megjithse tani ishin të lagura. Kishte një qëndrim aristokratik në gjestet e saj, por edhe një cenueshmëri që Marko nuk priste ta gjente te dikush që dukej se vinte nga një klasë shoqërore aq e ndryshme nga e tij. Unë jam Marko, me qëra fjala, tha ai, duke shtrirë dorën. Olvia, ajo u përgjigj, duke i shtrënguar dorën fort. Shumë faleminderit për këtë. E di që nuk është normale të ndihmosh të panjohur në rrugë. Të gjithë kemi nevojë për ndihmë ndonjëherë, Marko u përgjigj thjesht. Kur arritën në apartament, Marko kërkoi leje dhe shkoi shpejt të kontrollonte nëse Ana ishte mirë.
Vajza flinte thellë, e përqafuar me arushin e saj prej pelushi, e pavetdijshme për stuin jashtë. Më falni për thjeshtësinë, tha Marko kur u kthye në dhomën e ndenjes, ku Olvia ishte ndalur pranë derës, ende duke I rënë uji I shiut. Nuk është shumë, por është shtëpia jonë. Olvia pa rreth e rrotull me kuriozitet. Apartamenti ishte I vogël dhe I mobiluar thjesht, por kishte diçka të veçantë në atë ambient. Vizatime shumë ngjyrshe fëmijësh ishin shpërndar në frigorifer, libra fëmijësh të organizuar në një raft të vogël të improvizuar me tulla dhe dru, dhe fotografi të një gruaje të bukur duke buzëqeshur pranë Markos dhe anës Foshnjë. Nuk ka nevojë të kërkoni falje, Olvia tha butësisht. Shtëpia juaj është mikpritëse. Shoh shumë dashuri këtu. Marko u prek nga komenti. I ofroi asaj një peshqir dhe disa rroba të thata që kishin qenë të Elinës, të ruajtura me kujdes në një sirtar. Nëse dëshironi të ndërroni rroba, banjoja është atje. Do të përgatis diçka të ngrohtë për të pirë. Ndërsa Olvia ndërronte rroba, Marko përgatiti një kafe dhe ngrohu një supë që kishte mbetur nga darka. Ishte pak, por ishte ajo që kishte për të ofruar. Kur ajo u kthye në dhomën e ndenjes, e veshur me një bluzë të thjeshtë dhe një palë pantallona të Elinës që ishin pak të gjera, Olvia dukej një person krejtësisht ndryshe. Pa makiazhin e përpunuar dhe rrobat e sofistikuara, ajo kishte një pamje më të re dhe më të afërt. Rrobat ishin të gruas sime, shpjegoi Marko, duke shërbyer kafen. Ajo nuk është më me ne. Por jam I sigurt që do të ishte e lumtur të dinte se po ndihmon dikë. Më vjen keq, Olvia tha, duke e kuptuar delikatesën e momentit. Ajo ishte nëna e vajzës suaj? Po. Ana ishte vetëm 2 vjeç kur Elina ndërroi jetë. Ishte shumë e vështirë në fillim, por ne u përshtatëm. Ata biseduan me zë të ulët ndërsa pinin kafen e ngrohtë dhe hanin supën. Olvia bëri pyetje për Anën, për punën e Markos, dhe ai foli hapur për sfidat e rritjes së një vajze vetëm, për restorantin, madje edhe për humbjen e punës atë ditë. Dukesh si një baba shumë I përkushtuar, vuri re Olvia. Ana ka fat që ka dikë si ty. Ndonjëherë pyes veten nëse po bëj gjithçka siç duhet. Është e vështirë të jesh baba dhe nën në të njëjtën kohë, e di? Dhe financiarisht. Marko u ndal, duke kuptuar se ndoshta po ndante shumë me një të panjohur. Më falni, nuk doja t'ju ngarkoja me problemet e mia. Mos kërkoni falje. Është freskuese të takosh dikë kaq të sinqert, tha Olvia, dhe kishte diçka në zërin e saj që sugjeronte se ajo nuk ishte mësuar me këtë lloj ndershmërie. Gjatë natës, ndërsa shiu vazhdonte I fortë jashtë, Ana u zgjua. Marko shkoi shpejt në dhomë për ta ngushëlluar, por vajza kishte dëgjuar zëra në dhomën e ndenjes dhe ishte kurioze. Babi, a ka dikush në shtëpi? Pyeti Ana, duke fërkuar sytë e saj të vegjël. Po, princesh. Një zonjë që kishte nevojë për ndihmë për shkak të shiut. Dëshiron ta njohësh? Ana pohoi me kokë me entuziazëm. Marko e solli në dhomën e ndenjes dhe Olvia u emocionua dukshëm kur pa vajzën. Përshëndetje, tha Ana me ndrojtje, por me një buzëqeshje të ëmbël. Unë jam Ana. Përshëndetje, Ana. Unë jam Olvia. Shumë kënaqësi të njoh. Ti je shoqja e babit? Olvia pa Markon para se të përgjigjej. Ende po njihemi, por babi yt po tregohet shumë I sjellshëm me mua. Ana ju afrua Olvias me kuriozitetin natyral të fëmijëve. A të pëlqen të vizatosh? Unë bëj vizatime shumë të bukura. I adhuroj vizatimet. A mund të më tregosh disa? Ana vrapoi për të marrë vizatimet e saj më të fundit dhe gjatë minutave në vijim, ajo I shpjegoi çdo vepër Olvias me entuziazmin karakteristik të një fëmije artisti. Marko vëzhgonte skenën me një buzëqeshje në fytyrë, I prekur nga mënyra se si Olvia I kushtonte vëmendje të vërtet historive të Anës. Ky këtu, Ana tregoi një vizatim të një familjeje, jam unë, babi dhe mami në qiell. Ajo kujdeset për ne nga lart. Olvia ndjeu një ny në fyt. Është një vizatim shumë I veçantë, Ana. Dhe ky është kështjella ku do të jetojmë kur babi të gjejë një punë të re, Ana vazhdoi, duke treguar një vizatim tjetër. Do të ketë një kopsht të madh dhe një dhomë vetëm për vizatimet e mia. Jam e sigurt që do të arrini atë kështjell, Olvia tha, duke parë Markon. Ndonjëherë gjërat e mira vijnë kur ne I presim më pak. Pas gjysmë ore bisede me Anën, Marko e çoi atë përsëri në shtrat.
Vajza u përshëndet me Olvian me një përqafim spontan që e befasoi dhe e preku thellë vizitoren. Ishte kënaqësi të njoh, Ana, Olvia tha, duke ja kthyer përqafimin. Do të kthehesh të luash me mua? Pyeti Ana me shpresë. Kush e di? Olvia u përgjigj, duke shmangur premtimin e diçkaje që ndoshta nuk mund ta përmbushte. Gjatë pjesës tjetër të natës, Marko i ofroi divanin Olvias për të fjetur dhe u vendos në një koltuk të vjetër në dhomën e ndenjes. Olvia këmbënguli që ai të flinte në shtratin e tij, por ai ishte i palëkundur në mirësjelljen e tij. Ti je e ftuara ime, tha thjesht. Olvia mbeti zgjuar për një kohë të gjatë, duke vëzhguar atë ambient aq të ndryshëm nga gjithçka që njihte. Dëgjonte Markon që lëvizte në koltuk, qartësisht i pakëndshëm, por duke këmbëngulur në mirësjelljen e tij. Nga hapësira e derës së dhomës, shihte Anën duke fjetur qetësisht, e sigurt në sigurinë që i ofronte babai. Kishte diçka thellësisht prekse në atë familje. Thjeshtësia e vërtet, dashuria e pakushtëzuar, dinjiteti i ruajtur pavarësisht vështirësive financiare. Ishte një lloj pasurie që Olvia e njihte nga emri, por nuk e kishte përjetuar kur vërtet. Kur zbardhi dita, shiu kishte pushuar. Olvia u ngrit herët dhe në heshtje, duke mos dashur të zgjonte Markon dhe Anën. Në tryezën e kuzhinës, ajo shkroi një shënim në një letër që gjeti. Marko dhe Ana, faleminderit që më pritet me kaq dashuri. Ju më treguat se ende ekziston mirësi e vërtet në botë. Uroj që jeta t'ju kthej gjithë mirësinë që i ofruat një të panjohure në një natë stuhie. Me dashuri dhe mirënjohje, Olvia. Ajo la shënimin mbi tavolinë, së bashku me rrobat e huazuara të palosura me kujdes, dhe doli diskretisht nga apartamenti. Kur Marko u zgjua një orë më vonë, gjeti vetëm shënimin. Për disa sekonda, ai u pyet nëse ajo natë kishte qenë reale apo një ëndër e çuditshme. Por rrobat e Elinës ishin aty, të thata dhe të palosura, dhe aroma e parfumit të Olvias ende qëndronte delikatisht në ajër. Ana u zgjua duke pyetur për teze Olvian, dhe Marko shpjegoi se ajo ishte larguar herët. Vajza u trishtua pak, por shpejt u shpërqendrua me rutinën e mëngjesit. Marko e ruajti shënimin në sirtar pranë faturave, pa imagjinuar se ajo natë stuhje kishte mbjellë një farë që do të ndryshonte plotësisht rrjedhën e jetës së tyre. Ditët në vijim sollën një rutinë krejtësisht të ndryshme për Markon. Për herë të parë në 3 vjet, ai zgjoi pa pasur një vend specifik për të shkuar në punë. Ishte një ndjenjë e çuditshme, një përzierje lirie dhe ankthi, veçanërisht kur shihte Anën duke ngrënë mëngjes pa ditur si do të paguante herën tjetër në supermarket. Babi, sot nuk do të punosh? Pyeti Ana gjatë mëngjesit të së hënës. Sot babi do të kërkoj një punë të re, princesh. Një vend akoma më i mirë se i mëparshmi. A mund të vi me ty? Premtoj se do të sillem mirë. Marko buzëqeshi nga naiviteti i vajzës. Nuk mundet, zemër. Por çfarë thua nëse teze Kiara të kujdeset për ty dhe pas shkollës dalim të ham një akullore? Edhe pa para për akullore? Pyeti Ana me një pafajësi që i theu zemrën Markos. Gjithmonë ka para për akullore me princeshën, Marko gënjeu, duke e ditur se do të përdorte monedat e fundit që kishte për t'i siguruar këtë moment të vogël lumturie vajzës. Pasi e la Anën në shkollë, Marko filloi udhëtimin e tij nëpër rrugët e kryeqytetit në kërkim të punës. Vizitoi restorante, bare, hotele dhe madje edhe dyqane që mund të kishin nevojë për shitës. Përgjigja ishte gjithmonë e njëjtë, do ta mbajmë cvën tuaj ose nuk po punsojmë aktualisht. Në restorantin e tretë që vizitoi, menaxheri ishte më i drejtë për drejtë. Ju keni përvojë, kjo është mirë. Por kam nevojë për dikë që mund të punoj natën dhe në fundjavë. A e keni këtë disponueshmëri? Marko hezitoi. Ai e dinte se të thoshe jo zvogëlonte drastikisht shanset e tij për të marrë punën, por gjithashtu e dinte se nuk mund ta linte Anën vetëm gjatë atyre orareve. Do të preferoja orare biznesi, tha me ndershmëri. Kam një vajzë të vogël. E kuptoj. Por fatkeqësisht nuk mund t'ju ndihmoj. Kjo e njëjta skenë u përsërit në disa vende gjatë javës. Marko filloi të kuptonte se situata e tij si baba beqar, që duhet të ishte arsye për admirim, po kthehej në një pengesë profesionale. Ndërkohë, në një tjetër pjesë të kryeqytetit, Olvia ishte në një takim në zyrën e saj private. Por mendja e saj nuk ishte e fokusuar të shifrat financiare që asistenti i saj Aron prezantonte në ekran. Ajo mendonte vazhdimisht për atë natë në shtëpinë e Markos dhe Anës, për sinqeritetin e atyre njerëzve, për thjeshtësinë mikpritëse të asaj shtëpie.
Zonja Olvia? Aron i tërhoqi vëmendjen. Dëshironi që unë të vazhdoj me prezantimin e rezultateve 3 mujore? Më fal, Aron. Vazhdo, të lutem. Por disa minuta më vonë, Olvia ndërpreu përsëri. Aron, kam nevojë të më bësh një favor personal. Diskretisht. Sigurisht, zonjë. Çfarë ju duhet? Dua të hetoni një restorant të quajtur Pamja e Bukur. Specifikisht dua informacione për menaxhimin aktual, punonisit dhe nëse ka diçka të parregullt që po ndodh atje. Aron shënoi informacionet pa bërë pyetje. Ai ishte mësuar me kërkesat e pazakonta të shefes, megjithse kjo dukej veçanërisht specifike. Dhe Aron, shtoi Olvia. Gjithashtu dua informacione për një punonjës të quajtur Marko. Pa e ditur ai se po hetohet, natyrisht. E kuptova. Sa kohë kam për këtë? 1 javë. Dhe i diskret. Ndërsa Olvia organizonte hetimin e saj personal, Marko vazhdonte kërkimin e tij zhgënjyes për punë. Të njëjtën, ai mori një telefonat të papritur nga Luka. Marko. Vëlla, duhet të dish diçka. Ndodhen gjëra të çuditshme këtu në restorant pasi ti u largove. Çfarë do të thuash? Viktori pushoi nga puna edhe 2 persona të tjerë këtë javë. Dhe sot në mëngjes erdhi një kontabilist këtu duke dashur të kontrollonte disa numra. Duket se po hetonte diçka. Marko vrejti ballin. Çfarë lloj hetimi? Nuk jam i sigurt. Por ai bëri shumë pyetje për ndryshimet në menaxhim, për porosit për furnizuesit, gjëra të tilla. Dhe e di çfarë është më e çuditshme? Kur Viktori pa kontabilistin, u bë dukshëm nervoz. Interesante. Por pse po ma tregon këtë? Sepse mendoj se ka të bëjë me ty në një farë mënyre. Kontabilisti pyeti specifikisht për punonjësit që ishin pushuar nga puna së fundmi. Përmendi emrin tënd. Marko u hutua. Emri im? Por unë nuk bëra asgjë të gabuar. E di që ti nuk bëre. Por ndoshta dikush po heton pushimet e padrejta nga puna që Viktori po bën. Ose ndoshta po zbulon parregullsitë që unë dyshoja. Pas telefonatës, Marko mbeti i menduar. Nuk e kuptonte si emri i tij mund të ishte i përfshirë në një hetim për restorantin, veçanërisht sepse ai gjithmonë kishte qenë një punonjës shembullor. Atë pasdite, kur shkoi të merrte anën nga shkolla, vajza erdhi me vrap drejt tij me një shprehje të ngazëllyer. Babi, zbulova diçka të mrekullueshme në shtëpi. Çfarë ishte, princesh? Kur po rregulloja dhomën time, gjeta një kuti nën krevatin tënd. Kishte një libër të mamit brenda. Marko ndjeu zemrën t'i rrite shpejt. Ai e dinte saktësisht për cilën kuti po fliste Ana. Ishte aty ku ai ruante gjërat më të çmuara të Elinës, duke përfshirë një ditar që ajo shkruante her pas here. Në shtëpi, Ana i tregoi ditarin babait me entuziazmin e atij që zbulon një thesar. A mund ta lexoj, babi? Dua të di gjërat që shkruante mami. Marko hezitoi. Ditari përmbante mendime intime të Elinës, duke përfshirë shqetësimet e saj për sëmundjen dhe planet e saj për të ardhmen e Anës. Por kishte gjithashtu refleksione të bukura për familjen dhe ëndra që ajo ushqente për të gjithë ata. Mund t'i lexojmë së bashku, vendosi Marko. Disa pjesë janë shumë personale, por të tjera jam i sigurt që nëna jote do të dëshironte që ti t'i njihje. Ata u ulën në divan dhe Marko hapi ditarin në një faqe që e dinte se ishte e përshtatshme për një fëmijë. Elina kishte shkruar për një ditë të veçantë që kaluan në park kur Ana ishte 5 vjeç. Sot e mora Anën në parkun e ri pranë shtëpisë. Ajo u mahnit nga patat në liçenin e vogël dhe tha se kur të rritet dëshiron të ketë një shtëpi me një liçen të ngjashëm. Marko qeshi dhe tha se do të bënim gjithçka për t'i realizuar këtë ëndër. Ndonjëherë pyes veten nëse do të arrijmë t'i japim asaj gjithçka që meriton, por kur shoh dashurinë që Marko ka për vajzën tonë, e di që pavarësisht parave që kemi, Ana gjithmonë do të jetë e pasur me dashuri. Ana dëgjoi me vëmendje ndërsa Marko lexonte. Mami shkruante gjëra shumë të bukura, tha ajo kur ai mbaroi. Po, shkruante. Nën jote ishte një person shumë i veçantë, Ana. Babi, a mendon se ajo e dinte që do të duhej të largohej? Marko ndjeu një ny në fyt. Mendoj se ajo e dinte që jeta është e pasigurt, princesh. Prandaj I shkruante këto gjëra që ne të mund ta kujtonim gjithmonë.
Ata shfletuan edhe disa faqe duke gjetur plane që Elina kishte për edukimin e anës, vende që ëndërronte të vizitonte me familjen dhe madje edhe disa receta që donte t'i mësonte vajzës kur ajo të rritej. Shiko, babi. Ana tregoi një faqe. Mami shkroi për ty këtu. Marko lexoi në heshtje fillimisht për t'u siguruar që ishte e përshtatshme. Marko është njeriu më i ndershëm që njoh. Ndonjëherë shqetësohem sepse ai është shumë i mirë për këtë botë, gjithmonë duke ndihmuar të tjerët edhe kur ne vetë po kalojmë vështirësi. Por pikërisht kjo më bën ta dua edhe më shumë. Dua që Ana të rritet me këto vlera, të mësoj se pasuria e vërtet është të kesh një zemër bujare. Marko ndjeu sytë ti mbusheshin me lodh. Elina gjithmonë arrinte të shihte më të mirën tek ai, edhe në momentet më të vështira. Çfarë shkroi mami? Pyeti Ana kurioze. Ajo shkroi se ti je vajza më e zgjuar dhe më e guximshme në botë, dhe se është shumë krenare që është nëna jote. Ana buzëqeshi, e kënaqur me përgjigjen. Nuk ishte saktësisht ajo që Elina kishte shkruar, por kapte frymën e dashurisë që ajo ndjente për vajzën. Ndërsa Marko dhe Ana zbulonin thesaret e fshehura në ditarin e Elinës, Olvia mori raportin e parë nga Aroni për hetimet e saj. Informacionet për restorantin Pamja e Bukur janë interesante, tha Aron duke i dorëzuar një dosje. Ka shenja parregullsisë financiare në menaxhimin aktual. Furnizuesit raportojnë ndryshime të papritura në porosi, disa punonjës të vjetër janë pushuar nga puna pa justifikime të qarta, dhe ka mospërputhje midis lëvizjes së restorantit dhe fitimeve të raportuara. Dhe për Markon, pyeti Olvia, duke u përpjekur të mbante një ton të rastësishëm. Marko Alizaj ka punuar në restorant për gati 3 vjet. Punonjës shembullor, sipas të gjithë klientëve dhe kolegëve me të cilët fola. U pushua nga puna javën e kaluar nga menaxheri aktual, një far Viktor Salaj, duke pretenduar lëvizje të ulët të restorantit, gjë që nuk ka kuptim duke marrë parasysh se vendi është gjithmonë i frekuentuar. Olvia ndjeu një përzierje zemërimi dhe trishtimi kur konfirmoi dyshimet e saj. Marko kishte qenë viktimë e një padrejtësie dhe ajo kishte dëshmuar drejt për drejt karakterin e ndershëm të atij burri. Diçka tjetër për Markon? Pyeti ajo. Baba beqar rrit një vajzë 6 vjeçare vetëm që kur i vdiq gruaja. Fqinjet dhe të njohurit kanë vetëm lavdërime për të. Me sa duket po kalon vështirësi financiare pasi humbi punën, por ruan dinjitetin dhe vazhdon të kujdeset për vajzën me shumë dashuri. Olvia mbylli dosjen dhe mbeti e menduar për disa çaste. Aron, dua që të më caktosh një vizitë në restorantin Pamja e Bukur. E maskuar, natyrisht. Dhe gjithashtu dua që të hetoni më thellë këto parregullsi financiare. Nëse ka diçka të gabuar atje, duhet të di saktësisht se çfarë është. Po, zonje. Dhe çfarë tjetër mund të bëj në lidhje me Markon? Olvia hezitoi. Nuk mund të shfaqej thjesht në jetën e tij duke ofruar ndihmë pa ngjallur dyshime për qëllimet e saj të vërteta apo identitetin e saj. Për momentin, thjesht më mbaj të informuar për situatën e tij. Diskretisht. Atë natë, ndërsa Ana flinte e përqafuar me ditarin e nënës, Marko mbeti zgjuar duke planifikuar strategjinë e tij për javën në vijim. Kishte kursime për 2 javë të tjera, maksimumi. Pas kësaj, do të duhej të merrte vendime të vështira për apartamentin, për shkollën e Anës, për gjithçka që kishin ndërtuar së bashku. Por në të njëjtën kohë, leximi i ditarit të Elinës i kishte ripërtërir vendosmërinë. Ajo besonte tek ai, besonte në ndeshmërinë e tij dhe në aftësinë e tij për të kapërcyer vështirësitë. Nuk mund ta zhgënjente atë, as Anën. Do të gjej një zgjidhje, murmuriti ai me vete, duke parë nga dritarja e dhomës së ndenjes. Në një farë mënyre, do ta gjej. Në anën tjetër të kryeqytetit, Olvia ishte gjithashtu zgjuar, duke parë nga dritarja e apartamentit të saj luksoz. Por mendimet e saj ishin plotësisht të përqendruara te ajo familje e thjeshtë që i kishte prekur zemrën në një mënyrë që ajo nuk e kishte përjetuar kurrë më parë. Për herë të parë në shumë vite, Olvia ndjente se kishte gjetur diçka më të vlefshme se paratë, kishte gjetur njerëz që e frymëzonin të ishte një version më i mirë i vetes. Java e dytë e papunësisë së Markos ishte akoma më e vështirë se e para. Të paktat kursime që kishte po mbaronin shpejt dhe presioni i faturave të prapambetura filloi të bëhej i padurueshëm. Të hënën, ai mori një njoftim dëbimi me afat 15 ditësh për të rregulluar qiran e prapambetur. Babi, pse po i shikon këto letra me fytyrë të trishtuar? Pyeti Ana gjatë mëngjesit, duke vënë re shprehjen e shqetësuar të babait.
Janë vetëm disa çështje të rriturve, princesh. Asgjë e madhe. A mund të ndihmoj? Unë di të lexoj disa fjalë të vështira tani. Marko buzëqeshi pavarësisht ankthit. Ti më ndihmon vetëm duke ekzistuar, Ana. Vetëm duke qenë vajza e mrekullueshme që je. Ana u hodh në prerë të babait dhe e përqafoi fort. Të dua deri në pafundësi, babi. Dhe unë të dua më shumë se pafundësinë, Marko u përgjigj, duke ndjerë se duhej të ishte i fortë për të, pa marrë parasysh çfarë do të ndodhte. Në të njëjtën ditë, Olvia vuri në praktik planin e saj për të vizituar restorantin Pamja e Bukur. Veshi rroba më të thjeshta se zakonisht, i kapi flokët në mënyrë diskrete dhe hoqi pjesën më të madhe të makiazhit, duke krijuar një pamje krejtësisht të ndryshme nga biznesmenja milionere që ajo ishte në të vërtetë. Kur hyri në restorant, Olvia u prit nga një zonjë mikpritse që e drejtoi drejt një tavoline pranë kuzhinës, pikërisht aty ku ajo donte të ishte për të vëzhguar dinamikën e brendshme të biznesit. Viktor u shfaq pak më vonë, duke qarkulluar midis tavolinave me një buzëqeshje të sforcuar që nuk i arrinte sy. Olvia e vëzhgoi me vëmendje, duke vënë re si ai i trajtonte punonisit me një arrogancë delikate, por të dukshme për ata që dinin çfarë të kërkonin. Luka, bërtiti Viktor drejt kuzhinierit, ushqimi i tavolinës 12 mori shumë kohë. Çfarë shpjegimi ke për këtë? Olvia pa Lukën që ju afrua, qartësisht i turpëruar. Zoti Viktor, ushqimi doli në kohën normale. Ndoshta ka pasur ndonjë ngatëresë. Ngatëresa është që ti nuk punon siç duhet. Herën tjetër do ta zbres nga paga jote. Skena e bëri Olvian të kujtonte historitë që Marko i kishte treguar për poshtërimet e vazhdueshme. Ajo kërkoi vaktin më të lirë nga menuja dhe vëzhgoi me vëmendje për 2 orë, duke vënë re një model shqetësues në sjelljen e Viktorit. Kur shkoi të paguante faturën, Olvia shfrytëzoi rastin për të filluar një bisedë me zonjën mikpritse. Punoni këtu prej kohësh? Prej rreth 8 muajsh, u përgjigj e reja. Që kur menaxheri i mëparshëm u largua. Dhe si është të punosh këtu? Vajza pa rreth e rrotull me nervozizëm para se të përgjigjej me zë të ulët, është ndërlikuar. Ambienti ka ndryshuar shumë kohët e fundit. Olvia doli nga restoranti me akoma më shumë siguri se diçka nuk shkonte aty. Telefonoi menjëherë Aronit. Dua të përshpejtosh hetimin për Viktor Salajn. Dhe gjithashtu dua të kontrollosh nëse ka pasur ndryshime në kontabilitetin e restorantit që kur ai mori menaxhimin. Kam tashmë disa informacione paraprake për këtë, Aron u përgjigj. A mund të kaloj në zyrën tuaj edhe sot? Perfekt. Dhe Aron? Gjithashtu dua të zbulosh kush është pronari i vërtet i restorantit Pamja e Bukur. Ndërkohë, Marko ishte në një tjetër intervistë zhgënjyese pune. Menaxheri i një snack bari në qendër të qytetit duke i interesuar ta punësonte, derisa zbuloi se ai kishte një vajzë të vogël. Shiko, Marko, ti ke përvojë të mirë, por kam nevojë për dik fleksibël. Dhe babai beqar zakonisht ka shumë kufizime orari. Unë jam shumë i përkushtuar ndaj punës, Marko këmbënguli. Në 3 vitet që punova në restorantin e mëparshëm, nuk mungova kurrë për shkak të vajzës sime. Por nëse ajo sëmuret, nëse thërret shkolla, kam nevojë për garanci. Marko doli nga snack bari duke u ndier i mundur. Për herë të parë që kur Elina kishte ndëruar jetë, ai filloi të pyeste veten nëse do të ishte në gjendje të kujdesej për anën vetëm. Ndoshta ajo do të ishte më mirë me të afërmit e largët që kishin më shumë stabilitet financiar. Kjo ide e torturoi gjatë gjithë rrugës për në shtëpi. Kur arriti në apartament, gjeti anën ulur në tryezën e kuzhinës duke vizatuar një tjetër nga historitë e saj. Përshëndetje, babi. Shiko çfarë bëra, ajo tregoi një vizatim të 2 personave të mbajtur për dore duke ecur drejt një ylberi. Jemi ne duke shkuar në tokën e lumturisë. Marko ndjeu sytë ti mbusheshin me lodh. Si mund të mendonte të ndahej nga ajo vajzë që e donte pa kushte? Është e bukur, Ana. Ti je një artiste e mrekullueshme. Zotëria i shkollës tha se unë mund të marr pjesë në një konkurs vizatimi. Çmimi është një bursë studimi në një shkollë arti. Sa mrekulli, princesh. Jam e sigurt që do të fitosh. Ana përqafoi babain dhe në atë moment Marko rinovoi vendosmërinë e tij. Nuk kishte rëndësi çfarë do të ndodhte, ai do të gjente një mënyrë për ta mbajtur familjen e tij të bashkuar.
Në fund të pasdites, ai mori një telefonat të papritur nga Luka. Marko, duhet të të them diçka të rëndësishme. Kam marrë disa informacione për Viktorin që do të dëshirosh t'i dish. Po dëgjoj. E mban mend atë kontabilistin që u shfaq këtu javën e kaluar? E po, fola me të diskretisht. Ai tha se po hetonte denoncime për parregullsi financiare në restoran. Çfarë lloj parregullsisht? Me sa duket, dikush bëri një denoncim anonim për shmangje parash, manipulim faturash, furnizues fantazm. Viktori po hetohet zyrtarisht. Marko u befasua. Por kush do të bënte një denoncim të tillë? Nuk e di, por ka më shumë. Kontabilisti pyeti specifikisht për ty, tha se emri yt u shfaq disa herë si referencë e punonjësit të ndershëm dhe se ti mund të kishe informacione të rëndësishme. Unë? Por unë nuk di asgjë specifike. Marko, ti punoje aty prej 3 vitesh. Duhet të kesh vënë re ndryshime kur erdhi Viktori. Dallime në porosi, në furnizues, në mënyrën si funksiononin gjërat. Marko mendoi për disa çaste. Në fakt, ai kishte vënë re disa gjëra të çuditshme, por nuk i kishte lidhur kur pika. Tani që thua po, ka pasur ndryshime. Furnizues të ndryshëm, disa porosi që nuk kishin kuptim, mos përputhje midis lëvizjes dhe sasisë së produkteve që vinte. Pikërisht. Kontabilisti tha se i duhen dëshmitar. Njerëz që kanë punuar në restorant para dhe pas marrjes në dorëzim nga Viktori. Dhe ti mendon se unë duhet të flas me atë kontabilist? Mendoj se duhet ta konsiderosh. Nëse Viktori po bën vërtet gjëra të paligjshme, ndoshta pushimi yt nga puna ishte për të heshtur. Marko mbeti i menduar. Ai nuk e kishte konsideruar kur këtë mundësi, por kishte kuptim. Viktor gjithmonë kishte treguar armiqësi ndaj tij, edhe para çdo fërkimi personal. Më jep kontaktin e atij kontabilisti, Luka. Do të mendoj për këtë. Në të njëjtën natë, ndërsa Marko reflektonte për mundësinë e dëshmisë kundër Viktorit, Olvia u takua me Aron në zyrën e saj për të analizuar rezultatet e hetimit. Zbulimet janë akoma më të këqija se sa imagjinonim, Aron tha, duke shpërndar dokumente mbi tavolinë. Viktor Sala jo vetëm që pushoi nga puna punonjes të ndershëm si Marko, por gjithashtu krijoi një skem të sofistikuar të shmangjes së burimeve. Shpjego më mirë. Ai falsifikon porosi për furnizuesit duke krijuar kompani fantazm që ekzistojnë vetëm në letër. Paratë që duhet të paguanin këta furnizues inekzistent shkojnë direkt në llogaritë e tij personale. Përveç kësaj, ai manipulon shitjet e raportuara, duke deklaruar lëvizje më të vogël se sa është në të vërtetë për të paguar më pak taksa. Olvia ndjeu një zemërim në rritje. Dhe sa kohë po ndodh kjo? Rreth 6 muaj. Përkon saktësisht me ardhjen e tij në menaxhimin e restorantit. Dhe Marko? Marko u pushua nga puna sepse e njihte shumë mirë funksionimin e mëparshëm të restorantit. Ai mund të identifikonte lehtësisht parregullsitë nëse do të qëndronte më gjatë duke vëzhguar ndryshime. Olvia shtrëngoi grushtet. Marko kishte humbur punën jo për paftësi, por sepse ishte shumë i ndershëm për të mbajtur pranë një skeme kriminale. Kush është pronari i vërtet i restorantit? Aron hezitoi për një çast. Ky informacion ishte më i vështirë për të marrë, por zbulova se pronari aktual është një biznesmen i quajtur Pietro Carmini. Ai e bleu restorantin 8 muaj më parë, por me sa duket nuk e ndjek nga afër operacionin ditor. Pietro Carmini, ky emër më duket i njohur. Ai ka disa biznese në rajon. Restorante, hotele, disa kompani shërbimesh. Një pasuri e konsiderueshme, por me sa duket nuk është shumë i përfshirë në operacionet e përditshme të sipërmarrjeve të tij. Olvia bëri disa shënime. Aron, kam nevojë të organizosh një takim me mua dhe Pietro Carminin. Urgjent. Dhe gjithashtu dua një kopje të plotë të gjitha provave që kemi mbledhur për Viktorin. Për çfarë qëllimi? Do ta ekspozojmë këtë burr dhe do të korrigjojmë padrejtësinë që ju bë Markos dhe punonjësve të tjerë. Dhe si mendoni ta bëni këtë pas zbuluar identitetin tuaj në hetim? Olvia buzëqeshi për herë të parë që nga fillimi i atij hetimi. Më lër mua, Aron. Kam një plan. Të nesërmen, Marko më në fund vendosi dhe telefonoi kontabilistit që Luka kishte përmendur.
Caktuan një takim për atë pasdite dhe Marko u përgatit mendërisht për të raportuar gjithçka që kishte vëzhguar gjatë 3 viteve të tij në restorantin Pamja e Bukur. Ajo që ai nuk e dinte ishte se ai kontabilist ishte punësuar diskretisht nga Olvia, dhe se vendimi i tij për të dëshmuar ishte gati ta vendoste atë në qendër të një operacioni shumë më të madh për të demaskuar Viktorin dhe për të rivendosur drejtësinë në restoran. Ana, ndërkohë, vazhdonte të vizatonte historitë e saj optimiste, duke krijuar një botë shumë ngjyrëshe ku babai i saj gjithmonë gjente zgjidhje për të gjitha problemet. Sikur ajo të dinte sa forcë i jepnin këto imazhe Markos në momentet më të vështira, ndoshta do të vizatonte akoma më shumë. E vërteta ishte gati të dilte në dritë, por kishte ende kthesa dhe surpriza që asnjë nga të përfshirët nuk mund t'i parashikonte. Mëngjesi i së premtes filloi në mënyrë dukshëm normale në restorantin Pamja e Bukur. Viktor arriti në orën 10 me saktësi, përshëndeti disa punonjës me buzëqeshjen e tij të rreme të zakonshme dhe shkoi në zyrë për të rishikuar numrat që kishte manipuluar natën e mëparshme. Ajo që ai nuk e dinte ishte se ai do të ishte mëngjesi më i paharrueshëm i karrierës së tij të pandershme. Luka ishte nervoz që herët. Ai e dinte se Marko ishte takuar me kontabilistin pasditën e mëparshme dhe se gjërat ishin gati të ndryshonin drastikisht në restoran. Gjatë takimit, Marko kishte dhënë informacione të detajuara për ndryshimet që kishte vëzhguar muajt e fundit, nga ndryshimet e pashpjegueshme në porositë e furnizuesve deri te mospërputhjet në shitjet e raportuara. Informacionet tuaja konfirmojnë saktësisht atë që dyshonim, kontabilisti i kishte thënë Markos. Me dëshminë tuaj, kemi prova të mjaftueshme për të vepruar. Rreth orës 11, një grup njerëzish dukshëm të rastësishëm filluan të mbërrinin në restoran. Pietro Carmini, pronari i vërtet, i shoqëruar nga 2 auditor. Disa minuta më vonë, mbërriti një grua e veshur me elegancë që kërkoi një tavolinë pranë banakut qendror. Viktor nuk e njohu menjëherë rëndësinë e atyre pranisë. Ai ishte shumë i zënë duke u përpjekur t'i shpjegonte një furnizuesi të vërtet pse pagesa ishte sërish e vonuar. Mirëdita, tha Pietro Carmini duke ju afruar Viktorit. Unë jam Pietro Carmini, pronari i këtij biznesi. Do të doja të flisja me ju veç mas. Viktor ndjeu një të ftohtë në shpinë. Rall kishte kontakt të drejt për drejt me Pietron dhe prania e tij pa paralajmërim nuk ishte një shenjë e mirë. Sigurisht, zoti Carmini. Zyra ime është në dispozicion. Preferoj që biseda jon të jetë këtu, në prani të punonjësve dhe klientëve, tha Pietro me një ton që nuk pranonte kundërshtime. Në fund të fundit, ajo që kam për të thënë ka të bëjë me të ardhmen e të gjithëve. Lëvizja e restorantit u zvogëlua natyrshëm kur njerëzit kuptuan se diçka e rëndësishme po ndodhte. Luka doli diskretisht nga kuzhina, duke parandjerë se kishte ardhur momenti i së vërtetës. Viktor Salaj, Pietro vazhdoi me zë të lartë sa për të dëgjuar të gjithë, disa javë më parë mora denoncime serioze për parregullsi në menaxhimin e këtij restoranti. Kam punësuar auditor të pavarur për të hetuar këto denoncime. Viktor u përpoq të ruante qetësinë, por fytyra e tij ishte dukshëm e zbehë. Zoti Pietro, nuk e di për çfarë po flisni. Gjithmonë e kam drejtuar këtë restorant me transparencë të plotë dhe heshtje, Pietro e ndërpreu me vendosmëri. Auditorët gjetën prova të pakundërshtueshme për shmangje parash, furnizues fantazm, manipulim faturash dhe pushime të padrejta nga puna të punonjësve të ndershëm. Ishte në atë moment që Olvia u ngrit nga tavolina e saj dhe eci drejt qendrës së restorantit. Qëndrimi i saj kishte ndryshuar plotësisht, nuk ishte më gruaja e cenueshme që Marko kishte ndihmuar në një natë shiu, por një biznesmene e sigurt dhe e vendosur. Pietro, tha ajo, duke përshëndetur pronarin sikur të ishte një njohje e vjetër, faleminderit që pranuat sugjerimin tim për të mbajtur këtë takim publik. Viktor pa nga Pietro tek Olvia, i hutuar për lidhjen mes tyre. Më falni, por kush jeni ju, zonjë? Olvia buzëqeshi, por ishte një buzëqeshje e ftohtë dhe e vendosur. Emri im është Olvia Mulaj dhe unë jam pronare e 16 restoranteve në këtë kryeqytet, përveç kompanive të tjera në sektorin e ushqimit. Nojulla e Viktorit ra fjalë për fjalë. Olvia Mulaj ishte një legjend në industrinë e restoranteve të qytetit, një biznesmene milionere e njohur për etikën e saj të rrept dhe praktikat e saj tregtare të paqorta. Dhe unë, Olvia vazhdoi, isha ajo që bëri denoncimin anonim për aktivitetet tuaja kriminale në këtë biznes. Por si e ditët ju? Si e dita?
sepse një natë me shi disa javë më parë takova një burr të ndershëm që sapo ishte pushuar padrejtësisht nga puna në këtë restoran. Një burr i quajtur Marko Alizaj. Luka ndjeu zemrën t'i rritë shpejt. Në një farë mënyre, Marko ishte i lidhur me atë biznesmenen milionere dhe ajo ishte aty për të mbrojtur nderin e mikut të tij. Marko nuk e dinte kush isha unë atë natë, shpjegoi Olvia për të gjithë të pranishmit. Ai më ndihmoi sepse është një person vërtet i mirë, jo sepse priste diçka në këmbim. Dhe kur mësova se një burr me kaq ndershmëri ishte pushuar nga puna prej teje, vendosa të hetoja personalisht. Viktor u përpoq për një kartë të fundit. Kjo është qesharake. Marko ishte një punonjës problematik, gjithmonë i vinte në dyshim vendimet e mia, nuk kishte përkushtim. Gënjeshtër. Luka nuk mundi të përmbahej dhe bërtiti nga kuzhina. Marko ishte punonjësi më i mirë që ky vend ka pasur ndonjëherë. Ti e pushove nga puna sepse ai e njihte restorantin shumë mirë dhe mund të zbulonte skemat e tua. Punonjës të tjerë filluan të murmuritnin duke rënë dakord me Lukën. E vërteta po dilte më në fund në dritë. Pietro ju drejtua Viktorit me një shprehje të ashpër. Auditorët gjetën prova se ju keni shmangur më shumë se 50.000 lekë në 6 muajt e fundit. Përveç kësaj, keni pushuar nga puna punonjës të vlefshëm dhe keni krijuar një ambient pune toksik. Kam këtu, tha një nga auditorët duke treguar një dosje plot me dokumente, të gjitha provat e nevojshme për një proces penal. Fatura false, transferta në llogari personale, kontrata me kompani inekzistente. Viktor pa rreth e rrotull me dëshpërim, duke kuptuar se nuk kishte si t'i shpëtonte situatës. Unë mund të shpjegoj gjithçka. Ishte një keqkuptim, çështje administrative komplekse. E vetmja gjë që do të shpjegosh është për autoritetet kompetente, tha Pietro. Je pushuar nga puna menjëherë dhe avokatët e mi do të ndërmarrin të gjitha veprimet ligjore kundër teje. Ishte në atë moment që dera e restorantit u hap dhe Marko hyri, duke mbajtur anën për dore. Ai ishte thirrur nga kontabilisti për të qenë i pranishëm gjatë zbulimit, por nuk priste të gjente atë skenë. Ana njohu menjëherë Olvian dhe vrapoi drejt saj. Teze Olvia. Çfarë surprize të shoh këtu? Olvia u ul në gjunjë për të qenë në lartësinë e vajzës dhe për herë të parë që kur filloi takimi, fytyra e saj u ndriçua me një buzëqeshje të vërtetë. Përshëndetje, Ana. Sa mirë të shoh përsëri. Marko ju afrua me kujdes, ende duke përpunuar praninë e Olvias në atë kontekst. Ajo ishte qartësisht në kontroll të situatës dhe mënyra se si Pietro dhe të tjerët e trajtonin sugjeronte se ajo ishte një person shumë i rëndësishëm. Marko, Olvia tha, duke u ngritur për ta përshëndetur, ka disa gjëra që duhet të t'i shpjegoj. Para se të vazhdonte, Ana nxori një letër të palosur nga çanta e shkollës. Teze Olvia, shiko vizatimin që bëra për ty. Është për atë natë që qëndrove në shtëpinë tonë. Ana shpalosi letrën duke zbuluar një vizatim shumë ngjyrësh që tregonte 3 figura, një burr të gjatë, një grua dhe një vajzë të vogël, të gjithë të mbajtur për dore në një qiell me yje. Mbi ta ishte një fjalë e shkruar me kaligrafinë e kujdesshme të një fëmije 6 vjeçar, babi im gjithmonë i ndihmon njerëzit, edhe kur është i trishtuar. I gjithë restoranti mbeti në heshtje. Olvia mori vizatimin me duar që i dridheshin pak dhe ndjeu sytë t'i mbusheshin me lodh. Ana, tha ajo me zë të mbushur, ky është vizatimi më i bukur që kam marrë ndonjëherë në jetën time. Është e vërtet ajo që shkrova, Ana tha me pafajësi. Babi gjithmonë i ndihmon të gjithë. Edhe kur shqetësohet për faturat, ende e ndan ushimin e tij me mua dhe me teze Kiaran kur ajo harron të blej bukë. Marko ishte i skuqur nga turpi, por gjithashtu i prekur nga sinqeriteti i vajzës. Olvia e pa me një shprehje që përziente admirim, mirënjohje dhe diçka më të thellë. Marko, tha ajo solemnisht, ende duke mbajtur vizatimin e Anës, atë natë stuhje, ti më tregove një lloj pasurie që unë nuk e njihja. Nuk e dija se ende ekzistonin njerëz si ti në këtë botë. Nuk e kuptoj, Marko tha i hutuar. Kush jeni ju saktësisht? Unë jam dikush që kaloi gjithë jetën duke grumbulluar para, por nuk kishte gjetur kur humanizmin e vërtet derisa ju takova ty dhe Anën, Olvia u përgjigj me ndershmëri. Dhe tani jam dikush që dëshiron të korrigjoj padrejtësinë që ju është bërë. Pietro ju afrua Markos. Zoti Marko, do të doja t'ju ftoja të ktheheshit në këtë restorant, jo vetëm si punonjës, por si menaxher i përgjithshëm.
me një pagë në përputhje me përvojën dhe ndershmërinë tuaj. Marko mbeti me gojë hapur. Brenda pak minutash, jeta e tij kishte marrë një kthes të plotë. Përveç kësaj, Olvia shtoi, do të doja të propozoja një partneritet. Kam.